Kjo deklarat kërkon zyrtarisht nga Parlamenti i Greqisë heqjen e ligjit luftës, gjendjes së luftës dhe të gjithë pasojave juridike pronësore. Ky ligj absurd, budallëk, e kanë quajtur me drejt ministrat e jashtëm të Greqisë, po në fakt ngjan motamo me ata minat e fshehura dhe të ndryshkura të luftës së dytë botërore që nga pakujdesia mund të shpërthehen në çdo rast. Kemi një traktat misie të firmosur nga presidenti Sali Berisha dhe homologu grek në vitin 1996. E për këtë jemi krenar. Në vitin 1994, qeveria demokratike hapi çështjen çame për diskutim. Gjatë qeverisë së Partisë Demokratike, kjo çështje u përfshi në deklaratat e Departamentit të Shtetit. Në vitin 2013, kryeministri Edi Rama futi në program çështjen çame, por në vend të formulës zero probleme me fqinjet, nga zero zgjedhje për çështjen çame, dhe krijoi një galaktik problemesh me fqinjet. Mbajtja ende formalisht në fuqi e këtij ligji e përjedhoi pasojave që ai sjell është një absurditet i madh. Një atavizëm që nuk i bën nder fqinjve tanë jugorë dhe nuk reflekton kontekstin e sotëm të miqësisë dhe partneritetit që në fakt e kemi.